Duket një kamion i zakonshëm që bart banane. Por veç pem të tila nuk pati në këtë mjet që unis nga deti në Ekuadore përfundoi në portin Gjiotor në Kalabri. Në fakt, aty dominoi kokaina që ufshe në për këto kuti e që peshoi rreth 3 ton, që po të hidhej në treg do të kapte vlerën prej 800 milion euro. Për këtë sasi droge të kapër nuk u njoftua për të arrestuar. Por prangat ju vun disa personave në Gjermani të cilët kryen një vjedhje interesante. Këta madje edhe u dënuan. Gati për 10 vjet do të qëndrojnë në burg 5 burrat që në muzeun Grenvull vodhën bijuteri të shekullit 18 me vlerë më shumë se 100 milion euro. Ak gjykimi doli ashtu si pritej, 5 persona u dënuan për vjedhjen në Grenvull më 25 nëntor 2019, njëkohësisht edhe dënim për zjarrvënje të rënd dhe vjedhje me armë. Por gjërat që u përvetësuan, në mesin e të cilave pati edhe karfica të mëdha diamanti, i u kthyen shtetit. Pa një marrëveshje nuk do të kishte pasur kthim të bijuterive, të paktën për një të ardhme të parashikueshme. Megjithatë, jo krejt stolit e çmuara u rikthyen në muze që është njëri nga më të vjetrit në botë. Për ato, shteti i Saksonisë ka kërkuar dëmshpërblim prej gati 89 milion eurosh në gjykat, duke përfshirë edhe dëmtimin e objektit të vjedhur.